Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Verë, diell, pushime pas vala e 4 të pandemisë, flet mjeku i njohur. Temperaturat të larta, lëri me kufizimesh, atmosferë relaksuese, ku shifrat e COVID-19 po bie ndjeshëm. Në repartët e trajtimit intensiv nuk gjenden më 5.000 të sëmur, për pak më shumë se 1.000. Vlera e treguesit të virusit ka rënë afër 10-s. Për moti ngrot të gënjen, pandemia nuk ka marrë fund. Sa i madh është në vijesht reziku një vale të katërt nga mutacionet e virusit? Kjo është pyetja e ngritur sot në emisionin Shqipëria Live në Top Channel, ku në lidhje Skype nga Zvicra ishte miku epidemiolog të Holland Muka. Sipas tij, fatmirësisht Shqipëria ka një përfitim që është moti. Tani janë temperaturat e larta dhe njerëzit kalojnë kohën jashtë. Ne tashmë e dimë se virusi nuk përhapet në ambientet e jashtme, por fatkeqësisht kemi një numër të lartë të vdekjes. Por tani kemi edhe një imunizim natyral, pasi janë prekur shumë persona nga COVID. Pres që vera të jetë e qetë, nuk duhet të panikoseme, tha Muka. Miku epidemiologu shpreh se duhet të përgatitemi për rrethanat e vjeshtës dhe dimrit, për të pasur aftësitë tona për të kuptuar se çfarë ndodh jashtë. Nuk besoj se do të jetë njësoj si ajo që kemi përjetuar këtë muaj, por ngelet për të parë se çfarë ndodh me gripin sezonal, duke qenë se u harrua nga koronavirusi. Nuk ka qenë prezent gripi sezonal gjatë këtyre muajve. Ka ndikuar faktet se udhëtimet janë limituar me pak variante nga gripi, tha Muka. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.